Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha ka intensifikuar lëvizje, takime dhe konsultat në funksion të organizimit të protestave në janar. Kundër zgjedhjes së krye prokurores së përkohshme Arta Marku, si dhe me qëllimin për rrëzimin e qeverisë Rama 2. Kauza e aksionit të ri politik të opozitës do të amplifikohet dhe me çështjet e drogës, të lidhjeve të krimit me segmente të politikës, me konvencionet si dhe me problemet ekonomike. Pas takimit me krerët e frontit opozitar, me deputetët demokratë dhe krerët e degëve, kryedemokrati Lulzim Basha mësohet se ka zhvilluar dje një takim dhe me kryetarët e djathtë të bashkive. Në të njëjtën kohë, Basha po zhvillon konsulta dhe me deputetët caktuar dhe antar të forumeve të larta të partisë. Shqiptarja.com ka mësuar se takimet janë fokusuar në 4 pika: mobilizimin e sa më shumë njerëzve për tej bllokut të mbështetësve të PD-s, skenarët e protestës, raportet me parlamentin ku përfshihet dhe dilema për djegjen e mandateve, si dhe raportet me LSI-n. Deri më tani është rënë dakord për formulimin e një numri kërkesash para nisjes së protestës, duke përfshirë anullimin e zgjedhjes së krye prokurores së përkohshme, kushtet për reformën zgjedhore, largimin e kryeministrit Edi Rama, krijimin e një qeverie të përkohshme. Gjatë takimeve të Lulzim Bashës me përfaqësues të PD-s në nivele të ndryshme janë diskutuar dhe shqyrtuar një numër kërkesash të mundshëm. Shqiptarja.com, nga burime pranë rrethit të ngushtë të Bashës, ka mësuar skenaret kryesor. Një nga planet konsiston që në muajin janar të organizohet një protestë me qëllim për të testuar mbështetjen popullore. Në varësi të mbështetjes, aksioni politik do të nisë në fillim të pranverës. Një tjetër variant e konsideron pas një efekt organizimin e një proteste të vetme, sado masive të jetë. Ky variant i diskutuar parashikon organizimin e një proteste maraton para kryeministrisë, si formë presioni për ndonjë veprim të krye prokurorës së re kundër eksponentëve të opozitës, gjatë javëve të para të janarit, kohë gjatë së cilës amerikanët kanë kërkuar goditjen e peshqve të mdhej, por protesta maraton mbart një rrezik të madh, dështimi pas ditës së dytë. Në këto kushte, sipas burimeve, gjatë takimeve është diskutuar dhe një tjetër skenar, i cili parashikon mundësinë e ngritjes së çadrës 2 me disa ndryshime nga çadra e parë, për të organizuar protestën me turne, e cila mund të zgjasë disa muaj në varësi në plotësimin e kërkesave. Ndërkaq ka një propozim tjetër për të gjetur një mënyrë më novatore dhe befasuese për të mundësuar një protestë të gjatë, pasi përsëritja e çadrës do ta bënte protestën monotone dhe pa efekt. Është diskutuar dhe një skenar më ekstrem, i mbështetur nga një grup i caktuar, i cili parashikon djegjen e mandatave dhe protestave të pakontrolluara. Por ky skenar mbar gjithashtu një ekstrem të madh, pasi mund të çonte një izolim ekstrem ndërkombëtar PD-n dhe daljen e saj nga skena politike. Gjithsesi, kryetari i opozitës Lulzim Basha ka paralajmëruar ambasadorët se zgjedhja një anshme krye prokurorit të përkohshëm nga mazhoranca mbar rrezikun e destabilizimit të vendit.